Për pranimit të mandatit për formimin e qeverisë kalimtare për zbatimin e zgjedhjeve për deputet nga presidenti Penarolski, theksova se e pranoj mandatin me kënaqësi dhe përgjegjësi të plot, me premtim se do të zgjeshëm dhe në bazë të kushtetutës dhe ligjeve qeverinë dhe negociatat për formimin e saj do zhvilloj në mënyrë përkatëse, me nevojë dhe gjendje politike në shtet, me shpresë se propozimi që sot e keni para vetes do të jetë përbërja përkatësi që do i përmbush pritjet e situatës aktuale dhe mbi të gjitha me përgjegjësi ndaj qytetarëve tanë. Këtë përbërje të qeverisë e propozoj në bazë të marrëveshjes së ndërsjellë politike ndërmjet liderëve të partive më të mëdha politike parlamentare në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, që u mbajt më 4 dhjetor 2023, ku definua dhe afati i mbajtjes së zgjedhjeve të rregullta presidenciale më 24 prill dhe 8 maj dhe zgjedhjeve të rregullta parlamentare më 8 maj 2024, u miratua vendimi për formimin e qeverisë kalimtare të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Edhe pse mund të quhet qeveri kalimtare, e cila prioritetin e parë do e ketë mbajtjen e zgjedhjeve të rregullta presidenciale dhe parlamentare në mënyrë të drejtë dhe demokratike, dua të potencoj këtë. Për mua, si mandatari kësaj qeverie, nuk ka dallim nëse është fjala për 1 apo 100 ditë për qeveri teknike apo kalimtare. Unë këtë detyrë besim nder dhe mbi të gjitha përgjegjësi jashtëzakonisht rëndësishme e kuptoj dhe do i qasem ashtu siç kanë vepruar në çdo etapë dhe në çdo sfidë që është shfaqur para meje në jetën profesionale dhe personale. Dëshiroj të ju siguroj se në asnjë çast nuk do të lejoj të devijojmë nga ajo që do të thotë institucion funksional dhe i besueshëm për qytetarët dhe institucionin me kompetenca qartë të përkufizuara me kushtetutë në raport me shtylla tjera të pushtetit në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Duke e marrë parasysh se kjo qeveri është propozim pas negociatave të partive politike dhe është vazhdim i qeverisë paraprake që punonte me programin e pranuar të punës së qeverisë 2022-2024, unë dhe qeveria që do e udhëheq obligohemi të vazhdojmë me zbatimin e plot, efikaz dhe të suksesshëm edhe të politikave të pranuara. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka mandat për realizimin e prioriteteve të theksuara në bazë të përcaktimeve strategjike të përkufizuara në mënyrë të qartë dhe konsenzuale të qytetarëve për integrimin e plot dhe të përshpejtuar dhe antarësimin e plot fuqishëm të shtetit në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Për funksionimin e suksesshëm dhe kontributin për sigurinë e përbashkët shtetërore, rajonale dhe evropiane kolektive në kuadrë të Aleancës së NATO-s, për zbatimin efikas të politikave të suksesshme, për avancimin e standardit jetësor të qytetarëve dhe për shpejtimin e rritjes dhe zhvillimit ekonomik përmes indikatorëve të qartë në vitin 2024, si dhe vazhdimin e plot të politikave, instrumenteve dhe vendimeve të suksesshme për të mbështetur nevojat dhe prioritetet sociale, shëndetësore, arsimore, kulturore dhe civile të gjithë qytetarëve. Puna e qeverisë do të bazohet në këto parime. Respektimi i ploti kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Përgatitja dhe zbatimi i suksesshëm i zgjedhjeve të rregullta presidenciale dhe parlamentare, të lira, të drejta, demokratike dhe konkurruese në përputhje me standardet më të larta të Bashkimit Evropian, OSB, ODIHR-it dhe Këshillit të Evropës. Vazhdimësia në zbatimin e politikave dhe programeve të suksesshme të qeverisë në vitin 2024. Mbajtje në shkallës së lartë të dialogut, transparencës, llogaridhënies dhe inkluzivitetit në punën e vetë dhe komunikimin me të gjitha institucionet dhe qytetarët. Mbajtje dhe avancimi i partneritetit strategjik të Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, Aleancën e NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe zbatimin e plot të parimeve dhe vendimeve të marrëveshjeve të rëndësishme për marrëdhëniet ndërtetnike, kohezionin dhe stabilitetin e brendshëm dhe integrimin e suksesshëm euroatlantik.
për të qenë konsekuent në këtyre parimeve qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut në periudhën deri në zgjedhjen e qeverisë së ardhshme politike do të fokusohet në prioritetet strategjike dhe shtetërore të veta konkrete të cilat do elaboroj shkurtimisht. Për arsye se të njëjtat i keni me shkrim dhe më të hollësishëm në vet programin për punë. Në lidhje me prioritetin e lartë të qeverisë që është përgatitja dhe organizimi i zgjedhjeve të lira, fair dhe demokratike, qeveria në një procedurë të drejtë për drejtë, transparente dhe ligjore dhe në bashkëpunim me Kuvendin, Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve dhe me misionin OSBE-ODIHR-it, Bashkimin Evropian dhe SHBA-t, do të zbatojë të gjitha parakushtet ligjore, institucionale, organizative dhe operative për zbatimin e vullnetit të qartë të qytetarëve, duke sinuar mundësimin e standardeve më të larta evropiane në procesin e fushatës zgjedhore dhe vetë zgjedhjet që të zhvillohen zgjedhje me ligjshmëri të plotë, legitimitet dhe pranim konsenzual të vullnetit elektoral të qytetarëve. Sa i takon antarësimit në Bashkimin Evropian dhe integrimit të përshpejtuar evropian, me synimin për antarësim të plotë deri në vitin 2030, qeveria do të vazhdojë të zbatojë të gjitha proceset dhe detyrimet që rrjedhin nga negociatat e nisura. Ndërto bëjmë pjesë detyrimet që dalin nga mbledhjet e zhvilluara dypashë e skriningu, nga raporti Komisionit Evropian për klasterin 1, si dhe për klasterët tjerë që janë në proces të përgatitjes. Këtu bën pjesë edhe udhëfyesi për reformat në administratën publike dhe për kapitujt për sundimin e së drejtës me plan aksional, si edhe për pilimi i udhëfyesit për funksionimin e institucioneve demokratike deri në finalizimin e tyre. Po qitoani prisutni. Të nderuar të pranishëm, qeveria do të mbetet e fokusuar në aktivitetet e cila dalin nga përgatitja për realizimin për planin e rritjes, që është pjesë e rritjes së Komisionit Evropian, dhe është instrument për Ballkanin Perëndimor, me Ballkanin Perëndimor dhe për shpejtimin e reformave të BE-s. Do të përkushtojmë në qëllimin kryesor të politikës ekonomike për rritjen e ekonomisë, ku e ndaj bruto prodhimi vendas në 3% në vitin 2024. Tu dua të shtoj se këto do të vazhdojnë edhe në periudhën e ardhshme, pasi që kontribuojnë në mënyrë të drejtë për drejtë për rritjen ekonomike dhe për zhvillimin. Me vazhdimin dhe me rrëmbullakimin e politikave të cilat do të mundësojnë rritjen e rrogës minimale të pensioneve, vazhdimin e subvencionimit të qytetarve, dhe të biznesit në veçanti në pjesën e çmimit të energjisë elektrike, zvoglimin e çmimeve të produkteve dhe mbajtjen e standardit jetësor të qytetarve, vazhdimi i politikave për stabilitet dhe kthimin e inflacionit të nivele të urta, të bashkëpunimin e plotë të institucionëve në politikën monetare dhe mbajtjen ndaj disiplinës fiskale dhe plotësimin e buxhetit për vitin 2024. Si indikator kryesor do të jetë edhe suksesi i qeverive dhe për këtë shkak nuk do të ndryshohet ky drejtim as me këtë qeveri. Nuk parashohet as ndryshim të politikës fiskale dhe do të paraqet përfshirjen e plot të obligueshve tatimor. Do të vazhdojmë me përkrahje të drejtë për drejtë të investit kompanive të huaj dhe vendase, pasi që ata gjenerojnë vendet e reja të punës. Lufta kundër ekonomisë jo formale nuk do të ndalet dhe transparenca e plot dhe logaritënja në menaxhimin do të jetë edhe më vendimarëse. Mbetimi të përkushtuar në transformimin energetik dhe në ndryshimin e strukturës të vendit, duke shfrytëzuar potencialin e pasur që posedon Republika Maqedonisë së Veriut. Vazhdimi i punëve të investimeve të në infrastrukturë dhe përfundimi në pjesën më të madhe të projektit të cilat do të ofrojnë lidhshmëri mbeten prioritet i qeverisë. Zgjidhja e problemeve të qytetarëve në të gjitha komunave pa marrë parasysh se prej ku hiqen do të kenë përkrahjen e pushtetit qendror. Politika për zhvillimin e bujqësisë, në krimin e kushteve për
që ndryshmëri vazhdon gjithashtu edhe pagimi i shumës më të lartë prej 100% për naftën e gjelbërt për bujqit. Në segmentin e mbrojtjes sociale mbetet fokusi ndaj parimeve për drejtësi sociale. Kuptohet do të sigurojmë pagimin e kohë të pensioneve dhe do të zbatimin e qeverisë për përkrahje financiare me pensione më të ulta. Dhe të transfereve sociale të kategorive të ndryshme do të jenë në pajtim sipas programeve. Të zbatoj politikat për zhvillimin e arsimit cilësor të disponueshëm për të gjithë, sepse investimi në arsim është investim në ardhmërinë e një shteti dhe si partner i të rinjve. Një pjesë serioze të fokusit do e përcaktojmë për të rinjtë, ashtu siç do investojmë edhe në krijimin e sistemit shëndetësor modern dhe të qëndrueshëm. Të nderuar të pranishëm, sundimi i të drejtës, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, mbeten politika qendrore dhe strategjike të qeverisë. Do të zbatojmë proceset e nisura për rrëmbullaksimin e legjislacionit vendor në lidhje me proceset institucionale të partnerit tonë strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për përcaktimin dhe sankcionimin e personave të lidhur me krimin dhe korrupcionin. Rekomendimet e OSB Odihrit në bashkëpunim me Kuvendin, Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, OJQ-ve dhe institucioneve tjera të referuara do të jenë piknisja për përfundimin e gjithë procesit të implementimit të ndryshimeve në legjislacionin zgjedhor. Qeveria do ndërmarrë të gjitha aktivitetet për funksionimin e plot të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe kontributin maksimal në ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike. Po ashtu, do e ruajmë dhe promovojmë partneritetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në kuadër të Aleancës së NATO-s dhe do mbetemi besnik politikës së përbashkët të jashtme dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian. Marrëdhënien ndëretnike, respektimi i veçorive qytetare, kulturore, gjuhësore, fetare e të tjera, janë veçori e shoqërisë së përbashkët dhe modeli i një shoqërie për të gjithë. Janë një vlerë shtuar dhe andaj promovimi i kohezionit social, gjithë përfshirja, lufta kundër gjuhës së urrejtjes dhe respektimi i diversiteteve si të drejta do të vazhdoj të jetë obligim i qeverisë edhe më tej. Duke ditur rëndësinë e ruajtjes së lirisë së mediave, me theks të veçantë në lidhje me fushatën parazgjedhore dhe zgjedhore, do të insistojmë që përmes dialogut dhe bashkëpunimit të mundësojmë respektimin e standardeve më të larta evropiane për raportim dhe informim profesional, të paanshëm dhe objektiv në procesin zgjedhor, ashtu si që rekomandon OSB Odihri. Në fund, për jo më pak të rëndësishme, do të vazhdojmë të mbështesim investime dhe modelet e nisura për kulturën, si edhe për zhvillimet e sportit në vend, si përfaqësues të denjë të Republikës së Maqedonisë së Veriut në vend dhe jashtë kufive të vendit. Tani, më lejoni të falenderoj për besimin e dhënë, fillimisht kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmetit, presidentit të shtetit Pendarovski dhe deputetëve në Kuvendin e Republikës